Përshëndetje, po japim lajmet flash. Ish ambasadori gjerman në Kosovë Werner Reichel dhe ministri i pushtetit lokal Slobodan Petrović deklaruan se janë kundër një liste të vetme zgjedhore për serbët e Kosovës. Reichel tash i dërguari special i Gjermanisë për Evropën Juglindore, Turqinë dhe shtetet e EFTA-s i ka ftuar serbët e Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhjet e 3 nëntorit. Mirëpo Reichel nuk e ka quajtur zgjidhje të mirë pjesëmarrjen e serbëve në zgjedhjet lokale me një listë të vetme zgjedhore. Madje i ka thënë se ajo listë ja kujton Gjermaninë lindore. Mbrëm në veri të Mitrovicës, her pas here ka pasur të shtënë armësh nga grupet e caktuara serbësh, të cilët kanë shqetësuar banorët e asaj pjese të qytetit. Të shtënat me armë zjarri kanë filluar rreth orës 20:30 në afërsi të stacionit policor në veri të Mitrovicës dhe kanë zgjatur deri pas mesnatë, por nuk është raportuar për të lënduar. Policia ka dalë në vend ngjarje dhe ka gjetur gëzhoja të armëve, por autorët e këtyre të shtënave nuk janë identifikuar. Komisioni qeveritar për privatizimin e PTK-s ka vendosur të shtyjë për datën 30 shtator 2013 në nënshkrimin e kontratës për privatizimin e 75% të aksioneve të PTK-s. Në një njoftim të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, thuhet se vendimi u mor pasi komisioni në fjalë ka analizuar rrjedhën aktuale të projektit dhe hapat që do të ndërmerren në vijim. Ky vendim i KQP-s vlen me kushtin që konsorciumi i përzgjedhur të prezantojë garancitë dhe kushtet tjera të kërkuara me dokumentet e transakcionit. Barnat e prodhuara në Serbi kanë zaptuar një pjesë të madhe të tregut të Kosovës, përderisa ekspertët vendor të shëndetësisë alarmojnë se këto produkte farmaceutike nuk janë as pak të sigurta për shëndetin e qytetarëve. Përpos barnave serbe që hynë legalisht nëpërmjet pikave kufitare, një sasi e konsiderueshme tyre hynë ilegalisht në vend duke u kontrabanduar nëpërmjet rrugëve malore. Madje në disa qytete të Kosovës së fundi janë gjetur barna edhe me banderola të Ministrisë së Shëndetësisë së Serbisë në kundërshtim me ligjet në fuqi të Kosovës. Policia e Shqipërisë ka arrestuar së paku 50 punëtorë sezonal që besohet se kanë kultivuar kanabis në fshatin jugor Lazarat afër kufirit me Greqinë. Autoritetet thonë se Lazarati është prodhuesi më i madh i drogës në Shqipëri, me një prodhimtari vjetore prej afro 900 tonelata në vlerë prej 4.5 miliard euro. Shqipëria konsiderohet zona kryesore tranzitore për drogë dhe furnizuese udhëheqëse me kanabis në Evropë. Vëllazëria myslimane në Egjipt ka kërkuar nga shtetasit e këtij vendi që të dalin në rrugë për të ndalur, siç kanë thënë, masakrën pasi forcat e sigurisë deportuan në dy kampe islamiste të protestuesve në kryeqytetin Kairo. Kampet janë ngritur nga mbështetësit e presidentit të përmbysur nga ushtria Muhammed Morsi. Raportohet se policia ka përdorë gaz lotësjellës, ndërsa makinat e blinduara kanë deportuar në kampe sot në mëngjes. Ka raporte kundërthënëse për numrin e të vrarve gjatë këti operacioni dhe ajsilet prej 15 deri në 30 vetë. Dy student nga Kazakistani kanë thënë se nuk ndjehen fajtor lidhur me akuzat për konspiracion për t'i penguar hetimet për sulmet me bomba në maratonën e Bostonit. Të akuzuarit Diaz Kadirbaev dhe Azamat Tajajakov, të dy 19 vjeçar, u paraqitën mbrëm vonë para një gjykate në Boston. Nëse shpallën fajtor për akuzat se kanë bërë konspiracion për t'i penguar hetimet, ata mund të ballafaqohen me më tepër se 20 vjet burg. Mbi vendin tonë po mbahen mot me vranzira të pjesshme, të cilat në orët e mbrëmjes mund të sjellin edhe rreshje shiu. Temperatura më e lartë e ditës ka shënuar 34 gradë Celsius. Ishin këto lajmet orës 15:00, për më shumë informacione vizitoni faqen tonë të internetit rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.